Në vijim të punës hetimore për identifikimi dhe kapjen e autorve të zjarëvënjeve, pasuar në informacione dhe provat e siguruara nga Komisariati i Policisë Durrës, u bë identifikimi dhe arestimi në flagrancë i shtetasit me inicialet, në Z, 71 vjeç, banues në fshatin Bishtkamës të Durrësit. Nga veprimet hetimore, dyshohet se ditën e djeshme, ky shtetas ka ndezur zjarr në tokën e tij. Zjarri i cili ka dalë jashtë kontrollit dhe si pasojë është djegur një sipërfaqe e madhe toke. Materialet proceduriale i kaluan prokurorisë së Durrësit për veprën penale, shkaterim i pronës nga zjarrit. Kanë tjetër drejtoria vendore e policisë së Durrësit apelon të gjithë banorët dhe në veçanti ata që kanë në përdorim sipërfaqe kullotash që në asnjë rast të mos shkaktojnë zjarrvënie, pasi do të përballen me ligjin. Policia njofton qytetarët që të denoncojnë në numrin 112 për çdo rast zjarrvënie dhe të palishmërisë në tërësi.